E, kush e ka vënë këtë muzikën edhe? Unë e vura, përshëndeta shqiptarët brenda dhe jashtë vendit, kudo që ndodhen. Të lumë të Tasha, të lumë. Po qa bërë, Tasha? Ta vendose një tjetër. Jo, prit, bëjmë pak muhabet, unë du të flas me ty, nuk du. Sa të doj qefi ty. Këtu me mua dhe mos më lëviz. Jo, Ma s'të lëviz. puthe djalin. Djalin e vogël ma puthe. Po, e putha, për zotin. Maman e puthe. E putha. Musja në fund. Hajde, vazhdojmë të. Vazhdojmë. I ka një ti e burrë. O baba, ku je, mo baba? O, zemra ime, po si të kam? Si të kam, të ka e. Edhe mua më ka marrë malli, të kam bërë të fala me Armandon dhe të kam menduar gjithmonë për live. Ka s'ka ka kundër. E dëgjova mbrëm se unë ngrita në ora 2 natës që piva ujë dhe dëgjova që fole o Tasha, bëj të fala Po jo, Tasha. dhe më përpara, dhe para një viti, Ore plaga dhe e para tani dy në vjetësh që gjovi ndodhi ty. këta Te ka tash. tu pa live duhet. Mos e tu pa Po live. qafoj shumë dhe dua, o Zoti të ndihmoj kudo që jeni. Atë Të keni keshë. shëndetin. Mbar inshallah dhe juve. Shëndetin. Po zotëria E, këtu me bluzën Po, e zezë. po të tatasha, po të tatasha për ma Allah, po që ngerinuar, ë, janë në forëm të kesh qenë vllai ti. Dëgjo këtu, dëgjo, dëgjo këtu. E po ne këtej nga bregdeti e diti nuk plakemi ne. Atë kesh qenë vllai ty. Ai poshtë është një shoku im, ai më duket se është Tedi. Po Tedi, ti je aty? Jo. Tedi, është Tedi. Po klono, po ke respekt për mu, ti e di që unë. O Armando, Po giganti vllai, çfarë po bëne? ku je? O, çuna, o dashurit e Tashës, tani do më lini, dëgjoni ju dhe unë të vazhdoj me këtë kingun që kam në krah këtu. Në rregull? Ne ka me kozi, ne ka me. E kam me kozi sot, unë ju dëgjoni. Mirë. Po, po, direkt, direkt. Hajde, Jepi dashurit e drejtim. Tashës. Vazhdojmë ne, vlla. Tani do me të bë një pyetje, çfarë do me të bë? Qa të duash ti, ore, pyetje nga më të rëndat, ë? Këtë ti Po, them mos njonit, mi o klon, në këtu, o klon. Pash, po ke respekt për mu, po ke në një fije respekti për mu, vetëm Tashën mos ma gacmo. Po Kush? ke respekt për mu. Po ja, po ta them unë tash, jo Kozaku, Kloni nuk e ka për ta gasmu më tash. Në qoftë se më mirë më shaj mu se sa Tashën, le Tashën, gjëna Tasha, Mos njeri e mirë. ka gasmuar më njëra, nuk e di. Është ai që bën Ja, video. le. O, ju, ai që bën video, s'ka gjë, mirë bërë, edhe po i Le, ke bërë. o klon, kam zënë be, kam zënë be në familje, leje, le Tashën, se nuk ka njeri keq Tasha, pozitive. Faleminderit. Faleminderit dhe unë nuk kam shumë xhan, edhe unë dua tamam si Armandon. O Tasha, kam respekt se me thënë vërtetën dikur ke pas thënë i dha, po tani e bo zonjë gru, zonjë gru. Po zonjë, më Kalje, kështu kam, dhe. kështu kam lindur. Dëgjo, o Kozak. Karakteri njeriut lind, nuk bëhet. Mos mendoni se bëhet në shkolla apo në O universitet. Tasha, kot me, jo. kot me të pyet, sa vjeç e jerë? 70, e po hyn në 71. 71 kjo, dha, që ka si gocë e re Tasha. Musi 50 vjeç e Tasha, o të Musi tatasha 50 vjeç e musi 50 Tasha. vjeç e të më vdesin Tani, të. më fal një minutë, tani po më vini vërtet tani të më martoni, të më hikni nga E, lajmi. Jo, o, e, jo, o Tasha, jo, jo, jo. e, për zotin e Tasha me thonë drejtën, mos të gele atë që ke për të martu prap. Po pikërisht po s'martohem unë, nëse unë dua të jem e lirë, dua lirin, dua të fluturoj. O Tasha, Po vlla, sa vjeç e je martuar, thuaj të vërtetën. 20. 20. Sa e re që ke martuar, po sa budallaj që. Në 22 kam bërë Armando, O, bo, bo. kam sjell në jetë Armandon. Sa kalame ke, Tasha, vetëm një çun, a? Jo, dhe një vajzë. Kam një. Një paç me jetë. Faleminderit. Inshallah ty të O klon, për kokë çunit vetëm Tashën nuk e gacmoj, për kokë denarës, o klon. Edhe ti më ngel atrit kam Mos ma zënë bëj djalin be, mos ma bëj djalin be. Mos ma gacmo, o klon, se zuna berëv që mos ma gacmo këtë person. Le, Nuk më le, ngacmon, se jo, nuk jo. është për të gacmu kjo. Po për tjetër. Le, vllai, le ke njerëz plot sa dush kjo, për të kjo gjete, le se gjuna ka po burg. O klon, a e di çfarë do të thot? Me bo plaka ime burg, më vdek motra, unë direkt iki vari Po, hajde vetë. këto, për kokë klon. çunit. Me ra plaka ime në burg, unë direkt kisha vra veten nga depresioni. Se plaka ime në burg 65 vjeç është, a e di çfarë do të thotë? Është Dëgjo këtu tash. Thuaja që e njoh si ty tani. E njoh. Leni se që- Dëgjon ata këtu. Dëgjoni këtu. Ai djali që ka bërë videot e mia, Unë e njoh si fytyrë, më dhanë edhe fotografinë, po ai është një djalë nëne, ndoshta është i shtyrë nga dikush që i bëri të gjitha Pa, pa, ato. Më fal se po të ndërpres. Më vdekshin rob ti ka sjell mend burgu ti. Vërtet, dëgjoj tash. Dëgjoj. Po them një diçka. Për sa i për, përket ë, paraburgimit dhe burgut të grave. Mos mendoni se vuajmë. Jo. Jemi në dorë të, të sigurta, sepse e din dhe ata se kanë dalë, edhe ata kanë dalë nga një nënë, edhe na kanë kujdesur të gjitha nënat dhe vajzat në paraburgim që kam qenë unë. Do me O thënë, Ted, tani du të bëj një pyetje se jeni tre veta. O Tasha, të lutem se më ikën nga mendja, se duhet ndërhy në disa tema, se gazetari për këtë gjë është me ndërhy, se s'është veç me ngju. Okej, Tani, okej. unë du me pyet çunat. Tani ja ku ke tre veta. Du me i dal tani këtyne prokurorëve që të kanë dënu ty një plak 70 vjeçe për një sharje, për një gjë që ka qenë aty ç'a çështje. Çfarë Ja do gazetari të je me dënu shi- ti? me shi s'po Cili me nen? lajnë, o zimba. Cili nen ke marrë ti moj grup? Dëgjoj këtu tani. Ngjoni dhe ju, Neve o na Tedo, o, o baba, ngjoni pak, më rëpë. Ore, ato po dëgjoj olla, kaq ishi pari që më tha, ato po dëgjoj olla. Hmm. Neve na është bërë një shpifje e madhe nga oficerja OPGJ-s dhe prokurori nuk e hetoi për një thik 25 cm. Sikur e nxorëm në live dhe a fusnim nipit dhe i thoshim dil në TikTok. Ky ishte dënimi jon, shfrytëzim i të miturit. Po qa shfrytëzimi mos ai është çuni jot, o dha. Është akuzë, o dha, është akuzë falso ajo që i ka ndodhur këtyre. Ore kanë bërë akuzë falso, si ere se A e ka mbajtur, a e ka mbajtur tasha, për shembull, dhe ta nipin tasha tim, se kam fëmijën nxjerr live, nipin, a e ka çfarë rritur vet, a s'ka njeri fare të flasi, e kupton? E vërteta është e vërtetë vëlla. Dëgjoj këtu tani. Ne që ne të dy ishim brenda dhe s'kishim njeri, se ju i dini tani se gomarin nga balta e nxjerr vetë i zoti themi ne. Po. Unë do vazhdoj luftën deri sa të vdes që o do dalja ajo thik dhe në duart e kujt është dhe gjurmët e kujt janë, o nuk ka, unë do ta çoj deri në fund. Thika 25 cm. E kujt është se janë shenjat e duarve, të dalja ajo thik dhe në vendin tim Se- dhe Armando se- të vjen ata. Se si ka qenë puna thikës tani? E atë se Neve dimë. na është bërë denancimi. Na është bërë denancimi si kur kishim një thik 25 cm dhe a fusnim nipit na mbrapa në TikTok. I thoshnim dil këtu në TikTok për me thik. Kjo ishte akuza jonë. Komplet po pa lidhje, akuza false. është. Ku kam qenë atë live valla, kam qenë në live, s'kish lidhje fare thika aty, valla, asgjë fare, për Ore zot. unë e di se vetëm si ka shajt ai. Ore shau tani Po, ore ka të gjithë burg, se fëmijët ka më shaj, zëma, valla, o Tedi, se po ka burg, të gjithë valla. fëmijët shajnë olla. Ke prindër që Gjithë mësojnë kalama. vetë shajnë fëmijët, Po, po, mësojnë edhe në shaj. shkollë olla. Po, E po, kupton? sa Të gjithë shajnë dhe ne kemi sharë të vegjël olla. Akuza falso ka kjo vaj, më rëp shtëpie. Kjo ishte tani, mos e çani kokën Natasha është e fortë edhe në litar kur kishin varur, vështirë të më dilte shpirti. E di për qa më vin, o të Natasha, di për qa më vin inat, për shpirt asaj nënës, ta them e zëmër në dorë. A Se erdhi? pësove, pësove në burg para i frak. E kupton? Se të ra infrakt në burg. o. I ra Ej, infrakt, Natasha, o, Lutem, si është ky infrakti? Si si të bie infrakti? Ma shpjego pak. o. Ja ta thot, ja ta thot Natasha. Isha mbas kësaj që ndodhi, u, u mbush mërzitja sepse e dija që më ishte bërë ky kurthi, sepse kisha ndjerë një javë përpara në TikTok që dilte ai me maskë, që thoshte bëni kallëzime, bëni kallëzime, por asnjë qytetar, as brenda shtetit, as jashtë shtetit nuk bëri kallëzime për mua. Dhe e gjitha ajo më mërzit se kur më morën Armando, morën dhe ma thoshja çfarë shpifke do bëjmë për Armandon. Më shumë kisha mërzitjen e Armandos, se me vajzën flisja, me Armandon para burgim nuk kisha lidhje të flisja. Dhe thoshja çfarë do mi bëjnë djalit shpifje, çfarë neni do t'i vën. Dhe kur mora vesh pra të thikën 25 cm, bo bo thash djali 25 vjet burg do bëj. Edhe për eh, ato pjatat, thoshin pjatat me drogë, sikur në për lokale hapeshin pjatat me drogë, do me thënë gjëra të imagjinata e asaj oficeres së policisë e cila i çoi dokumentat në prokurori. Dhe ai prokuror nuk bëri hetime, ai prokuror na fundosi, na futi na futi Si në e ka vend. emrin prokurori? Si e ka emrin? Si e ka Nuk na emrin? duhet ne. Nuk na Nuk duhet mund ta ne. thoj këtu o kozak, nuk e thot dot. Jo, se do të më thonë emrin ose po po të ashtu prapë. E denoncojnë prapë ata. Prapë të o. vende. U, dëgjoj këtu, dëgjoj. Unë e kam, e din të gjithë. Gjithë, gjithë Shqipëria e di. Po mua... Bravo Arlim, Arlim, je i madh. Unë bëj gojën pis, po të zën goje emrin e atij prokurori. Më qelbet goja. Dhe ndaj nuk e them emrin. Unë jam gazetar, mu më lejohet me të pyet, s'ka ndonjë gjë. S'ka gjë ti si gazetar vetëm prokurori dhe mëson se kush është. Jo, jo, Tasha, mos ja trego Tasha se po të ço prapë te veni të bjejnë prak me vërtet. Ma E mirë. po mi e di qa më bën te vendi mua ai. Bravo. Amin, amin Tasha, amin të Tash keqe. po. Sepse unë e kam respektuar dhe zbatuar ligjin tërë jetën time. Por Zoti është i madh. Po t'i bjeri në kokë atij, jo pjesëtarëve të familjes. Atij t'i bjerë në kokë. Atë që më ka bërë mua. Mirë Armando se që djalë, dje, djalë i ri dhe që babai atij fëmije. Unë ç'faj kisha. Gango është o ti, baba, a? Ikim nga kjo temë. Është bobe Tasha Allah, është bobe Allah, qa. Dalim nga kjo temë tani. Vazhdojmë eh, gazetar me pyetje. Po, o, o Tasha, çfarë mendimi ke për babain dhe pastaj më jep mendimin dhe për Tedin? Unë jam i familjes baba, e di Tasha. Po mirë, unë e se pyeta. Dëgjon ata. E, o kozak, unë ka, unë kam qenë te shtëpia Tashës. E kam pasha kamerë të shtëpie. Po, ja, Bravo. Po, po. Ora është shoku im Tedi. e. Dëgjon Natashën këtu tani. Dëgjoni këtu. Duke filluar që nga ty Kozak, edhe që nga djali Lonjat, edhe nga djali tjetër këtë që nuk e di Mirë, cili. do të them ose kush është. Po s'ka rëndësi, unë do të them, do të them një gjë. Çdo djalë shqiptar është i zgjuar, trim, nuk bën mbrapa, vetëm që kemi gojën në hale. Gojën e kemi hale, po zemrën e kemi të kuqe. Zemrën se kemi të keqe. Kemi këtë, e kemi këtë ne, është gjaku i shqiptarit, ndizet, merr flak. Dhe zim të shtojnë dhe pastaj kemi botë qa bërëm. Jo se jemi të ligë. Nuk ka shqiptar të ligë në shpirt, duhet ta dini këtë. Se jemi të gjithë të vuajtur. E dim se ç'është vuajtja. Edhe ne duam, në, shiko, ne kockë ja duam njëri Për tjetrin. zotin na- Momenti, na prek e tash. ai momenti është i keq. Prandaj duhet kemi kujdes tek ai moment. Atë moment duhet të ruajmë. Prandaj mos i mbani inat njëri tjetrit, dëgjoni Natashën. Mos mbani inat njëri tjetrit. Po për lirin nuk të falet. Që të të marrë tjetrit lirin nuk të falet. Kjo nuk falet. Ti marrësh lirin tjetrit. Spiunit një dhe prokurorëve të paaftë që marrin lirin e njerëzve nuk u falet. Jo. Vazhdo gazetar. Mos më mendo, hajde dashuri, hajde. Ja, një sekond, një sekond. Ja t'ja fus, ja t'ja fus dy, po, dy viza dhe erdha Tasha. Një minutë. Hajde, ik. Ej, e fort, ha? E shëndetësini një, ku ndodheni? Mirë, o të Jashtë Natasha, ndodheni, mirë. Jashtë shtetit tini. Jashtë, jashtë, i shikon, jashtë. Gjo, e Tedi është në, në Tiranë, apo jo Tedi? Po. Po Tedi kur do vi Sarandë vlla? Tani për O festa. Armando, po ke je Armando, sa ishe shnosh, kishin majt mirë në burg. Jo, tani jam, u do pësova tani që dola, u do pësova çik. Ha? Tani që dola, u do pësova. Pas kanë majt mirë anë në burg. Po normale, po ti jesh me çuna të mirë dhe me shok të mirë. Ruani shëndetin, kudo që jeni, ruani shëndetin edhe lirin. Dëgjoni Natashën. Dhe kur keni gjak që ndezet gjaku i shqiptarit, ik futuni në dush të ftohtë. Edhe qetësohuni. Mira, edhe të kemi lirin. Vazhdojmë tani. Po Tasha, Thuaj. çka do të thoja unë, Po do të profili. a pyetje interesante kjo. Vazhdo bëj edhe, mos e qa kokën fare, mos u mendo. e kam seriozisht. Po star, 44 adrenalina, po ore valla. Është pyetje interesante për zotin. Bëje të thot Tasha. Okej, Tasha. A ke pirë ndonjëherë alkool dhe të kesh k- k- konsumuar lëndë narkotike? E re, flas. Shiko, ja do të tregoj, do të tregoj një histori personale. Po. Më iku bashkëshorti në në Amerikë. Aha. Dhe ishte në shërbim se qe ushtarak. Dhe e marr në telefon se ishte jashtë shtetit. I them ku je? Jam në shërbim thot në punë dhe unë marr direkt eh, organet. E policisë, e punonte oficer policie. I them, ku ndodhet filani? Ku ndodhet filani? Më thonë, ka ikur te dajua në Amerikë. Dhe shkoj direkt, dhe kaloj detin, shkoj në familjen Me çfarë time. kalove detin? Me çfarë kalove detin tash? Urdhëro? Me çfarë e kalove detin? Me anije, se gjithmonë me këto tona, skafe tona. Që ishte periudha që hynim, e po, hynim dilnim. Dhe e Aha. pres deri sa vjen, e pres deri sa vjen. Po deri sa erdhi piva, piva verdh në shtëpi vetëm. Prisa sa erdhi se më, më lajmëruan një shteti që do vi filan ditë, kishte marrë kaj ditë leje. Dhe e prisja në shtëpi dhe piva gati dy shishe verë që rash në gjendje kombi dhe kur erdhi nuk më ndihmoi. Nuk më ndihmoi sepse kishte mendjen diku tjetër kishte shkuar për tradhëti. Dhe kur jam ngritur në mëngjes, i kam thënë deri këtu. E leo tash, a Dhe këtu kam u marrë ndati? të dy Prit. Dhe kam marrë të dy fëmijët dhe erdha përsëri nga kurbeti në Shqipëri dhe si kam. Kjo dhe mbaj mend. Prandaj, po doni të pini, e të bëni tap të bardha po të zeza po që unë s'jam dakord me ato gjëra. Jo, duhet verë të të pini bardhë, në verë të shtëpi bardhë. dhe të keni njerëzit e tu afër. Në familje. Po tasha, brenda, po kjo- jashtë, S'keni pse të Po, pini. po tasha, më falë që po të pyes, po kjo, kjo Ha. nusja që ke pas atëre, ju ka denoncu juve? Mos ë, nuk dua fare. Fare të të dëgjoj. O të Natasha, o të Natasha, të të bëj një pyetje si djalë jo, si djalë, jo si TikToker. Po. Ke qenë xheloze në jetën tënde, në martesën tënde? A ke qenë xheloze? Jo, vetëm xheloze, po i kam marrë dhe edhe armën e, e, e shtetit edhe ja kam drejt, drejtuar në kokë jam shqiptare i kam thënë. Allah ta bën Prandaj zoti. këtu, o me mua, o ik i kam thënë. Po tasha, më falë, më falë, po tasha, më falë që po të pyes, po jam kurioz. Tha, ti që ke për çdo gati për të të bë, bëke, të bëke Po gjë. tasha, më fal, më fal që po të pyes, se unë nuk e kam jetuar atë kohë. Në kohën e Enverit, a ka pas kurvlliqe? Po, Ka ore, pas kurvlliqe. Ploto. Jo, këtu tani. Shiko. Duhet të dalloni, o çuna, duhet dalloni diçka. Fjala kurv nuk është se vetë shet trupi të bëj çfarë të doj. Fjala kurv është se ka kurv të këtu. Është në zemër. Kurva janë ato që kanë këtë si kjo bluza ime e zezë. Nuk janë ato me trupin e tyre të bëjnë çfarë të duan. Ato do vuajnë. A, Po ka s'duan pas familje tasha, do të do më thënë. Natasha ka pas. Ka pas shumë për shembull, marrëdhënie gjën. Po da, Shtëpi publike s'ka patur Shqipëria. Jo, jo, Ludi. po jo s'po flasim shtëpi publike, e pla, flasim Po tani- tradhtira, bëni. Po tradhëtira gjithmonë ka pa ndarje, po jo si tani. Pra ndarje ka patur gjithmonë. Ndarje dhe për tradhëti dhe për Për mos... çuna se s'ka, edhe atëre ka pas o bish. Ka pasur edhe më keq o baba atëre. Artista atëre, atëre ka pas më shumë menojë Natasha. Po kujt nuk i pëlqen ngrohtësia o zot? Unë kam qenë në një Edhe sektor atëre- që kam qenë me fëmijë. Edhe kështu që nuk mund të dija shumë se ç'bëhet në publik jashtë, sepse kam qenë gjithmonë në ambient shkollor. Në për ferra thot njëri më rëp shtëpi. Po tani, Në për mullar, po, ishin në për ashtu mullar. të sinqert. Noni në për ferra, se nuk ka gjoni me Në për ferra, Se tani gjë ferra, sot Ferra puto. të thonë hidhu. Kozak në Vlorë në pyll të sotës baba, te pylli i sotës të keshe. Vazhdoj pyetjen tjetër, Kozak. Ka lezet thot njëri edhe në ferra. Ue. Ka lezetin e vet. Vazhdoj. Te hyrja baba, te hyrja, me errësirë të keshe. Nuk më marrë. Shumë këtë Po tasha po atëre për shembull, a ka pas shumë për shembull da, dashurira, gjona, A dashuria ka qenë e sinqertë atëre. Ka qenë e Atëre- sinqertë. ka qenë e sinqert. Dhe dhe Ma kur ka nashi bëhej me tasha sot, mdesëri, Dëgjo këtu. Dhe kur dash edhe kur çifti bashkohej me mdesëri me dy fiset e të tëra, ishte i detyruar Po tasha, jam kurioz me ditë me rëpshi se unë jam budalla, mos ma merr për keq, mos vdekshin Ej. rëp. Se ti Kozak, nuk ta them. Jo, jo, po në atë kohë, a ka pas line sa siç ka tani për shembull që ka line sa gjona? Tani, ah, dëgjo këtu tani. E mira është, më e mira ishte të përdornim ato që përdornim atëherë se sa këto që marrin infeksione. Janë bërë të tëra me infeksione. Vin Bani shami, shami, kozak, shami të keqem vllai, shami. Po qa, po qa kanë pas vënë atëherë? Shami? Shami o shami. Napa, napa, thot njoni. Ka do vini gjethe e fiku kozak, apo gjethe e isi, shami o. Jo, shami, jo. Na këtë ti më, baba, o baba. Jo shami, Gaza thuaj, Gaza. Gaza, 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 okej. O titan, o Pas po vllai. dhe atëherë, thënë, ja më s'ka pas atëherë, vlla, qa. Ku ka pas atëherë Bebelina për kalamajt, o vllai, talleni. Ore të bëni kopanec, o vlla, të lidhin me kopanec, kopanec, kozak, Edhe për kopanec. bebet. Dëgjoj këtu, edhe për bebet. Edhe për uh, gratë, Gaza kishte. Të bëni kopanec atëherë të tatasha, po. Tamam, po. Vazhdo Kozak. Po, Tasha, mm, pyetja tjetër është, Tasha, për shembull, kur eh, kur ka qenë koha më më parë atëherë për shembull, a keni qenë për shembull burrë e gru, a kanë qenë me njëri tjetrin, si me thënë, të lirë apo kanë qenë ngurtë valla? Dëgjoj. Ata gabim, ata gabim o tasha pyetjen, ata gabim. Shpjegoj aty valla, shpjegoj aty. Edhe burri, edhe gruaja kanë qenë E, gjëra o të Tasha, shenjta. një minutë, Tasha, më fali minutë se ta shpjegon Tedi më mirë. Ta, ta, ta tha gabim kozaku o tasha. Do të me thonë këtë që kur burri me grun, a u tërhiqte ndonjëherë burri mbrapsht apo vetëm S'kish televizor atëherë. se s'ka S'kish pas atë televizor. kokra, nuk ka pas kokra atë për me i kështu. Vetëm Jo, ka jo, të kokra. nuk i, e, o Tedi nuk ishte kokra dhe nuk ishte televizor. Po, s'ka pas. Vetëm të bamba, drejtë. a? Një minutë, një minutë se ta kuptova pyetjen. Një minutë. O Ta titan. kuptova pyetjen. Dëgjoj këtu. Dëgjoj këtu tani. Ta kuptova pyetjen Natasha. Ë, ju keni bredhur në gjithë në gjithë botën apo jo? Tani, e gjigandi vllai, të zëmra ime. Të tjerë, të Shqipërisë. Dëgjoni. Dhe meshqujt shqiptar janë numri një si meshquj për të bërë baballarër në gjithë botën. Prandaj, toro. kote për Janë të mirë ato sa? O vlla, godasin. Toro, toro. Meshqujt në seks në gjithë rruzullin toksor. Kanë qenë të mirë, o të tatasha, kanë qenë të mirë si, si janë tani për shembull të pashëm, apo kanë qenë më përpara Ah, se. go- Buri, atëherë po va them buri, e di si thoshte një shoqja ime. Buri duhet të jetë një çik më i bukur nga gomari, po të jetë burr. Je e madhe, je gjigande. Vazhdo tjetër tani, pyetje tjetër. Po çuna bëni në një pyetje ju tash, zë po. Nga më te do një ti, një baba. Po jo, ty të shkon o baba, ti je për pyetje, ne jemi Ja, ma, ne bashkusa. pyetje, jo për Po, pyetje. po e pyetje, valla, po, s'ka ndonjë. Kozak, Po të jo, një takon ty pyetje vlla. për qef, Tasha. Një pyetje për qef i takon edhe çuna. Po ja, bërëm, na një pyetje e bërëm. Jo, jo, bëhet tani ta dëgjoj unë. Bëj pyetje. Hajde, hajde baba. O të tatasha, kë ke dashur më shumë, Armandon apo fëmijën e dytë, vajzën? Shiko. E, kjo është. Dalo, lëre ti o, qa ke ti o vlla, o, Ja, lëre. e, unë kam vetë kalamajt, unë ndahen kalamajt, o vlla. Ore, të dy duhen njësoj, po ke çik pikë më pikë të dobët Po, një njëri nga minutë, tjetri. more, një minutë. Ja, da të vjes, hajde pire të vizë atjera i, prit. Da të hajde ti dy vizat, marrë dy vizat. Qali, ja. E, shiko, e, për herë të parë, fjala nën, që u bëra nën, u bëra me Armandon. Po, Por dashuria është, është njësoj. njësoj. Po, veçanërisht këtu, që me Armandon u bëra nën për herë të parë. Edhe është, do me thënë, këtu është dallimi vetëm, që mora më dha emrin nën. Pastaj vazhdova me fëmijën. Kënaqësi e parë, po, po, të kuptoj, kënaqësi e parë. Jo. O Tasha, pa atëherë keni pas e, masa mbrojtëse për shembull mashkull? E. O koza. Po jo se me ditë mos do të Po, s'ka ndonjë gjë. shqiptarët edhe sot edhe nuk përdorin masa mbrojtëse edhe sot. Ndaj Po mirë, a ka shumë pas tash? Ka mundësi o tasha, pse nuk i përdorin o tasha? Më Arsyeja, dëgjojnë pse, çik ka më këtu. Më shumë tjetër. dëgjojnë çik këtu. Më dëgjojnë çik. Sepse ju nuk vlerësoni shëndetin tuaj, prandaj edhe një 60% të femrave që thonë eh, doktorët e grave, Ginekologët që thonë gratë vini era peshk i prishur, se fajin e kini ju, se ju jeni ata që vini pa mbrojtëse. Ju faji tuaj është. Ku kam atë? Prandaj, Po, hajde vazhdoni këtu po pyetjen i tjetër. sa po. I gjithë sa komente apo. Era pëshkës, ma. Po peshin, so vlla im. Po hape ato peshin, s'të kam vlla. Po tash po pse vetëm dy kalamaj ti? Se në atë kohë si rregull dhe ka qenë vetëm kalamaj, kalamaj, kalamaj. Na 7, na 8, po i madh Tedi fix. Bëri mamaja ime 10, mamaja ime ka bërë 10, 5 vëllezër edhe 5 djem, 5 vajza. Dhe kështu që kishin plot vëllezër, motra Jo, kisha. Tasha, jo. Dy fëmijë djalë. Jo, këtu, jo, jo, tasha, e ke gabim. Unë ta bona pyetjen Po kështu. tani iku, tani Po s'pjell. do do se kush, kush na Jo, gjej jo, unë tjerë? ta bona pyetjen kështu, Po thash, se ke Sonelli, bërë po vetëm jashtë dy për si shembull, se s'ke qenë si tjerë që kanë bërë shumë. Shiko tani. Në qoftë se do mendoja si tani, do kisha bërë, po tani s'pjell dot. Padre. Po nuk i bët të ti o tasha, s'ka qenë punëtor ndoshta. Jo, jo, punëtori ishte, unë të thash, nuk ka shqiptar që s'është burr. Shqiptar të gjithë janë burra. Vazhdo tani. Vazhdo të zot. Tasha. Atëherë, Tedi je i madh. Tasha, atëherë kur ka qenë koha më para, kishe mundësi për shembull që ti ke ja kthetit për qef. Jo, Pse? vetëm diplomatët. Diplomatët vinin. U pajtun këta s'kam pas në herë në gjë me Tedin, Tedin e kam çun lagje, e kam shok, se kam ditë që o Tedi rop ti hiç rop. Se ta dija që isha Tedi s'kisha fol fare, se Tedi e djali më i mirë në TikTok rop më ka gjujt leke, më ka respektu krejt çun aty. rop. Ose Tedi kam është njohur me Tedin. mund të zez. Tedi është djali i mirë, është djali i qetë. Okej. Ta thuar, burr, nuk jam unë tip që Ah, gacmoj njerëz, ju njihni, unë si bi kujt në qafë. Po ky E ishte mora vesh, një Tedi. milion, nuk do ta përmend më këtë muhabet. O Don Valentino, o gjigant. Pa dishe, pa edhe me babain Pa jeni spasi. aty. A kupton? Gazetar, po pres më bësh pyetje. Po zonja Tasha. Tasha, Se atë ditë që më arrestuan nuk më lanë të flisja me mediat e me gazetarët. Vazhdo ti tani këtu. Tasha, a është e vërtetë që sa herë u çoje në mëngjes në burg, u bëje për të vrarë veten? Jo. E di pse? Pse? E dije që atje ishte shtëpia jote, e dije që derisa të mbaronin hetimet, dije që do bëshin proceset gjyqësore dhe mendoje vetëm se çfarë mendje dhe sa i pregatitur ishte ai gjyqtar që do të gjykonte. Këto Alon ta mendoja. bërë zoti e ke bërë burgun e ke marrë me filozofi si gangster e vërtet. Ne lodhë. Tasha, të më vdesin të. Këtu. Jo, kjo Jo, ka mos bërë më bëj. burg si gang. Për zotin po. Po. Dokument nuk kam për zotën. ve. O shefi, po lese na live, o zemra. O shefi, fale prej me ta unë zemrën, o Shqiponja, fale o bro. Fale se unë i kam vëzër gjithë çunat e Shqiponjave, i du fort. Respekte për policinë e shtetit. Respekte për policinë e shtetit, i rujt zotit, tanë çunat e MNP, Shqiponjave. MNP, policia e Janë më shtetit. kartera, respekte. çunat e Shqiponjave. MNP, vlla. Atlant. Janë kartera ata Shqiponjave. Lutën direkt, MNP, e di Ka vetë. rëpte motra, nëse ka çuna më të mirë, se çunat Qa e kodi, Shqiponjave. vlla, sa intriganti që jam. Jam super intrigant, vlla, të na fali spaku, o Altin. Vazhdojmë pyetjen tjetër. Tasha, Jam super intrigant, o vlla, qa. a mendon një ditë Tasha? A mendon ndonjëherë Tasha për vdekjen? Pyetje interesante. Ë, Jo, jo, për mua jo, për mua jo. A se vret mendje Jo, fare e mendoj. Tasha. Unë e mendoj vdekjen o Tasha. Ja ta them unë. A di çfarë ja ta mendojnë? them unë pse mendoj. E ja ta them unë pse mendojmë. Ah, Sepse ka kemi dalë lindur marrë dhe jemi musafir në këtë jetë. Dhe fal Zotit le të na lërë sa të doj, po jemi musafir. Duhet ta dini këtë. Ndaj dhe duhet ta duam njëri tjetrin. Jemi ke kalimtar. Ta them Kalimtari, shqip. do vdesim gjithë o baba, sa do lek kesh do E di ti, e di, e di kodin, apo jo. Nuk ke kumente pa vdekur. Dëgjoni Do Natasha. vdesim Sa do nga i lek po vlla. jeni, sa do të fort A jeni, do do vdes vlla i vdesim. vërtet. Dëgjoni Je Natasha. legjend Kozak, i mban mend gjëra. Më dëgjoni, do më dëgjoni? Po, po. Dëgjo. Po çuna, Unë do bëni çik flas- like i gjithë, thoni 500 veta atë shike, po rini kot me 400 like. E, puni pak like, me vërtet, mirë thot do palë. Për zotin çfarë, s'po kërkojmë gjë. Tasha, Tasha do të thot, do të jap një këshill. Edhe më boni edhe ndaj pyetje që t'ja po jo. Pastaj ke vjen të marrë. Të jap, të jap këtë një. Jemi kalimtar. Nuk duhet të mbajmë Prit të vi tjetër, prit. Hajde të vi, ku është ai më që po më More kozak, shumë po më lëviz. Si të tha Mati, majin e asumit Kozak, po si u këtu ose ke je bërë pis tu, budalla. Në rob shtëpisë jam të bërë se jam të pifikuar. Në rob shtëpisë. Aty Rita. Ke frikë me ikë, Allah, të thënë direkt, pive madhe. E, E ka bo njoni super pyetje këtu, po nuk thuhet. Dëgjoj. Thuje, rob, të shtëpisë. Garë. Thuje. Arë, thuje, burë, se Ja, ma nuk është fjale pis. Dëgjoj. Jo, Ai ai të më dëgjoj. nuk jeta ai pyetje banale, e ke pa, ai e ka shok, është e ka Jo, shok. jo, madh. në qoftë se është pyetje banale, jo, jo. O çuna. Më Po, tash, dëgjoni. më fal. Po, Dhe tani keni dhe mësuesen këtu, më dëgjoni. Ë, burgë, di kush është? Tasha, bo po të po. Burgu është kur ti kim kur E ti di, kim o usër, ajo pyetja është vllai që i kam bë Tedit, e di unë atë pyetje. Ajo është. Nuk e imagjinoj. A, këta këtej nga unë vetëm pyetje boka. Tani, Ja të në fillim para që më thonë këtë. do më dëgjoni? Po, tasha. vazhdo të dëgjojmë këtë Do tash. më jip, dëgjoj, do më jipni fjalën, jo ju qini në ekran. Ata që përdorin këtë drogën, më jipni fjalën që do ikni dorë edhe të jetoni sa më gjatë për familjen Unë kam hequr dorë në alkool Unë dhe hequr në dorë, ja, dhe droga, unë po pi tasha, ujë, për zotin vetëm birra jam të pi. Vetëm ujë po pi, unë kam hequr dorë në apari dhe në Kemi hequr alkool. dorë tasha nga të gjitha për zotin. Ujë me Po, limon. por një ca orë për zotin. Jo për ca orë, o Tedi, jo Po tani e kam lënë, tani të gënjej. Unë kam lënë dhe bari dhe alkoolin dhe tatasha, ujë me limon për zotin e Unë nuk i pi fare, Tasha. Allah u Nuk i pi zoti. fare. Saran, prishtë Saran do vish këtu. Ku aty të pallati i ka i ka i ka tret, i ka tret, a ka dy, Ku se të maj më pash? mirë. Në thot njëri, jepja 3 me të majtën. Se e disha, e ke besu Jo, me jam jam 2 këtu me të tani, majtën, jam 1 në me të qendër. djathtë. Po, A, në tasha, qendër. Jam në qendër. Ke bëje? qa biznesi ka kjo teta? Ka një biznes E, fort. ku të vish? O teta, ka një biznes fort tasha. Tasha, Tasha është super Nuk i themi fuqishme të tëra atje. tani. Mbylle, nuk i themi Tasha është apo. fuqishme atje, në Sarandë. Qa thua? Vazhdojmë. Ka tokë. Se se ti ti kozak, nuk e di. O taka, o, o taka, Ka thash. vite O të tasha me a të gjëra, fal me mu me biznese, rëpësi një... Ka Një, vite tasha 500 dhe Armando metra. me biznese, baba. A të më fal një 500 metra tokë në Sarandë. 500 metra du sa të bëj shtëpi edhe. Ore, na hyrje, na hyrje. Jo, në Sarandë jo, në Borsh po, të jap. Në Borsh, më s'është problem. Ke bëj pra. Në Borsh po. Në Borsh hajde të hedhin firmat dhe vëllezërit e ta marrësh. 1000 metra. Ore, e, të hedhin firmat vëllezërit, po ku japin firmat vëllezërit? Ta dhe shti. Po jo, gati janë, gati janë. Do të 500 japin. metra du më sa të nguli shtëpi druni, nuk është se du në i... Dakor. Hajde vure falas. Për zotin. Për, mo, për nderën ja, për nder të gjithë familjes. Ta jep tasha më Sa zemër mirë që është tasha Allah. Direkt me rëndësi. O, ta bën zoti Bruso tasha. Rekën sedem duket tash. Ta bën zoti Bruso të ta tasha. Të më Me sa është metri atje? Fjala Tasha? mirë. Je Je, zemër me sa madh. është metri atje? Me sa lekë është metri? A, Jepër, t'jep të të falas, hapës. më kërkojnë me pra. Dëgjoj këtu. Unë dua që t'ini mirë ju të gjithë se kur, të, kur shikoj njerëz që janë të lumtur, kam dhe unë marr energjinë pozitive. Nuk Po dua tasha, të shikoj njerëz. një pyetje kam, çfarë mendimi ke për kurvat? Më fal që po të them Le të kështu. vazhdo, le të vazhdojnë jetën e tyre, po mos të bëjnë fëmijë që t'i marrin në qafë. Bravo. Bravo Tasha. Je na bekoj, na bekoj atëre të ta tasha, larg nga kurva, larg nga Ja, prostituta. e, po na bekoj një larg nga kurva të Ne jam më e bukur vlla. Bekoj një herë çuna. Bekoj një herë çuna. Aman. Na bekoj atëre të ta Aman, tasha, Tasha, ruaj lutem, zoti. Na bekoj një herë çuna, lutem. Po. Një, patuta, patuta njerë thuhet nga goja ime, pastaj vazhdojnë të tjerët. Njerë thuhet nga goja ime. Mirë, mirë. Tasha, Okej. Vazhdojnë A, të Tasha. tjerët. A, na Tasha, trego po- Tasha A, po, një ditë normale në ja, burg. ja t'u them dhe një porosi, dhe një patu tjetër, një Po. porosi. Po, të do Kujdes nga ato që ju e dini, sepse do ngelen shtatzane, do bëjnë fëmin, do t'u marrin rrogën, do t'u marrin pasurin dhe pastaj do vini si unë dhe Armando a kështu. Je gjigande. Je gjigande me. E, o Është Tasha, po zë qa Tasha. ushqimi jepshin atje, o Tasha, qa ushqimi? Qa është i të tasha më shumë? Tani shiko, u them të drejtën që mos i bjem në Po, qafë maçi. shtetit për sa i përket paraburgimit ku isha unë. Vetëm grosh. Në mëngjes, në mëngjes e kishe vezën e zier, reçelin edhe qumshtin. Në drek mishin e viçit çdo ditë me ushqim, në darkë e kishe çajin, djathin ose supën, çfarë të doje, çdo gjë ushqimi special. Nuk është më kjo metoda vetëm grosh. Ja, o Tasha, tash, Një tash, javë. ja, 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 Ja i bën sekundë. kjo valla, Ja, i po sekundë. zot, Një është herë bërë në javë bingo. ishte groshi, një herë Ja, në javë. ja, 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 në gjë tash. Unë tu nuk besoj shumë. Noshat e Unë femna jam, këto. ja, jam një minutë, të betohem për Armandon. Kam Jo, jo, se s'rre tasha atë do. Të femnat noshta. Të meshkujt, pyet Armando të jetë shkep Armando duke hongër groshën. e. Nuk e di pyeteni kur të dali live. A, pyet e vet, grosh lakna, ata s'ka gjë tjetër. Po, është një gjë e keqe. Me që kuptova unë kësa ishte edhe Armando Akurundolla. Po tasha, po sherr në herë në burg, a bona sherr. Asnjëherë, një ditë vetëm, ditën e parë. Bëre sherr, ha? E, e kam i përshtypjen se se Tasha ja u ka futi çik intrigat e ka Po marrë Tasha, do të territorin. bëj një pyetje, Jo, jo, ka Tasha, qenë do të kjo, bëj një ka qenë pyetje. ishe sektorit, o vlla. E bëre, e, Po, ba, e e mbajte territorin. sektori, e, e mbajte sektorin si gangster, e bëre burgun si gangster apo Jo. kishe na një? Jo, jo, e mbajta si nën. Nën e madhe dhe... u- Mi, mi, nën, okej, po pra ishe gangstera. Po jo, them, të ra njeri në qafë, të ra njeri në qafë, ja dhe, ja dhe përgjigjen apo jo. Shiko, në qafë më ram, kur vajta të bëja dush, që vajta në 12 të natës. Jo, jo, dhe të kanë të provokuar tash, atë kanë marrë pulsin. Në mu. E më provo, Kanë provoku. më, më vërsul njëra. Dhe më tha pse more çelti për të bërë dushin. Edhe më përtiti, po unë u lirita më shumë unë blok. Qa thet jo tasha? Qa thet vërtet? Pastaj vajta në dhomë me to bëra mike dhe hëngrëm bashkë sa isha. Ose, ja po pra, ajo, ajo presion ti kontra presion. Bravo Tasha, Tasha. A do të tasha, presion, kontra presion. Vajti e. Ai ishte Pastaj ishin si Herë motra, Tasha me si dy motra asa. të gjitha. Po ku e Olin, morën, qa demi e Olin morën Tasha, Tasha, tu ti qa kuanti, demi? Olin. Tu ti kuanti, Tre arrin muaj tasha. në Alidemi dhe dy në Pogradec, në ane, me pamje nga liqeni. Prap nga liqeni ti. Me pamje nga liqeni. E, e fort është kjo burg. Ka ra gjyshja në burg, o vlla. Më rëfshi se beso kujt me Ja nuk ka kaluar Tasha në jetën e saj, E, ja, ja, po ikin takim të gjyshja në burg, që ja. E je duke shku, duke shku të gjyshja. Të gjyshja. po. Ose kur je aty të takimet aty, ke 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 ti në takim gjyshën. Qa thot ti? Gjyshja, s'beson njeri. e. Dëgjo, Bëni pak ishin me. pyetur një Po pse, po nga që gru, Ishin pyetur një nipi im. Nipi. Kishte thënë kam kam hallën tha në në burg. Jo i tha, halla jote nuk është në burg i tha, është në kamp. Prandaj, ai tha, po pse thon tha që është në paraburgim? Jo tha, është në kamp. E? Ose ose e, o Kozak, ose ka shku nipi atë ka thon, po shkoj në një gjë. Po nipi, e, o teto, se har... Ha, vazhdo, maro, maro. Jo, po për çka ke ardhë thot ai ka marrë mision pensionin gjyshës. E, o ti Tasha, po nipin e morën pyetje? Nuk e di. Po si nuk e di, ti ke deklaratën në gjyq, si nuk e di ke. Nuk e di, nuk e di ç'kam bërë, nuk besojnë tek deklaratat e mashtrimet. Ato ishin mashtrime të tëra. I kam bë kollare kësaj të vllai, më rëfshi. Janë vënë kundër olla, janë vënë gjithë ata veta kundër, e kupton Janë vajin. vënë kundër se... Po Tasha, tani themi të vërtetën, të janë vënë kundër për arsye se ti tani nuk ka shans për kokë familjet vetë njëri kundër ty, unë, unë, Tedi, babai, shumë veta tjerë të mrojnë edhe të përkrajnë. A kupton? Po atëherë Tasha, ke pas, a kupton, themi të vërtetën, ke u shaje boj. Ja, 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 në gjë. Tasha një farë kohë u boj çik negative. Të foli U bë pak negative. Ja ta them Edhe unë. mu më ke shajt o Tasha, më vdekshin rëp, mu pa të basi gjë më ke shajt. Po të, pse kam sharë këtë? Pse të shava? Jam aty. E, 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 i ke shajt, i ke shajt o Tasha, i ke shajt. Ke shajt për E kokën. kam shajt, o. Jo çik, jo çik kumarakun. E di pse të ka sharë, se vini, vini komentuesit edhe thoshin që të ka sharë Kozaku, kupton dhe kjo Jo, lexon të vlla, mesazhet. po sa- Vlla, po nuk duhet Lexon të me mesazhet. Tani gjë vllai sa. Nuk ti nuk ti Njerëzit mund shkruajnë shumë gjëra atë. Pse tani nuk i o, o kozak, o kozak, ishte e re në, në TikTok, nuk dinte të Tatasha se hapte live-in vet, ku Maraku ishte në ana tjetër. Jam E kupton. jam shumë dakord që Tasha nuk dinte. Po jo, një minutë, flas unë, po ja flas dhe unë, se unë nuk fola fare. Jam shumë dakord që Tasha nuk dinte, ishte e re, nuk ja dinte kësaj pune se moshë e vjetër në TikTok, normal, harronte Tasha, kujtonte se a kujtonte se ka besu se çfarë është E bërë. ishte e Tasha. vërtet, sikur po e shaje ti dhe Po e, edhe Tasha, a kupton? Po unë Tasha, kur një time nuk të kam sha ty, për kokë çunit. Kur një time se ta kam thënë. këtë. Jo, unë jam, shiko, unë jam vetë vetja. Dhe, po dua të të them një diçka që je.